الحمد لله، الحمد لله الذي نشر في الكون آيات عظمته، أحمده سبحانه وأكرم عباده المؤمنين الصالحين برحمته ومحبته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ رسالة وأدى أمانة ونصح لأمته صلى الله عليه وآله وسلم تسليمًا كثيرًا. Falenderojmë ty Allahu i Yn me falenderim të veçantë që meriton madhria jyte. Ty të përulim dhe vetëm prej teje falje dhe ndihmë kërkojmë. Salatet, selamet, përshëndetit më ngrohtat kësaj dite dhe çdo dite tjetër i qofshin zotërinë tonë, mësuesit e njerëzis, vulës së shejtnisë, Muhamedit alayhis salatu wassalam, familjes së tij të ngushtë, shokëve besnik dhe gjithë muslimanëve që ndjekin rrugën e besimit të drejtë Islam. Të nderuar besimtarë, në përditshmërinë tonë takojmë shumë njerëz që megjithëse janë me gjitha të mirat në këtë botë, janë të mërzitur, janë të pikëlluar. Ata janë të pikëlluar nga njerëzit dashakçinj që folin keq, nga bota e pamëshirshme, nga një rreth që njeh vetëm paran dhe interesin. Sigurisht që pritet njeriu me pas shqetësim. E kur shqetësimi rritet dhe nuk kontrollohet, ai kalon në mërzi dhe në pikëllim. Pikërisht, kur fillon mërzia dhe piklimi, fillon dëmtimi i muslimanit prej brenda. Allahu thënë Kur'an, وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Mos të regoni ligësi, dobësi, dhe mos u pikloni, se ju gjithësi jeni më të lartët nëse jeni besimtar të vërtet. Historikisht, e gjenë gjithmonë muslimanin dhe muslimanin të sprovuar, me sfida, por si pas kanë arritur generatat para neve dhe të tjerët, me i kalu të sfida me gjithë se kam pas se cilja ma e tjetra ma e ronë se tjetra. Ilaci që ndron të këfakti se muslimani lidhë jetën e kësaj bote me botën tjetër. Gjdo sfid e të lashe që gëdet, a e din se është afat shkurte. Edhe nëse zgjat ajo deri në vdekje, ajo është prap afat shkurte në krahasim me jetën tjetër. Por jeta e vërtetë e besimtarit fillon ai masi të kalon në ahiret. Muhamedi alayhis salam, sa herë që i ngushtohej diçka në jetë, nuk mërzitej me të, por ai merrej me atë që do të kalon nëpër botën tjetër. Sfidën e kësaj bote e barte në sfidat e botës tjetër. Shembull e kemi Muhamedi sa më tha, çfarë do kohë që e godet besimtarin përveç se Zoti ka mjala gjunahet, kusurat. Pra, një sfidë këtë botë në ka lidh me një shpërblim botën tjetër. Çka do kohë që besimtari bën mirë në këtë dunjë, ka më gjetë në botën tjetër. Çfarë do kohë që besimtari e godet diçka, kanë më ulur kusurët dhe kanë më pas derexhat, shkallë të ngritura në botën tjetër. Vetëm kësaj mënyre besimtari muslimani ka mundësi të i kalon këto sprova, të cilat ditë për ditë dëshirojnë të na çesin në një shkallë e cila nga ajo buron pikëllimi dhe mërzia. ولقد نعلم انه يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. Ne dim fort mirë që ty o Muhammed ngushtohet zemra për ata që thonë keq ata për ty. Andaj madhroje Zotin dhe falendroje dhe bëre për atyre që falin namazin dhe adhuroje Zotin ton derisa të vjenë vdekja. Gojët e liga flasin zi e mëzi për ty edhe për punën tënde. Flasin edhe për shkollimin tënd, flasin për fëmijët e tu, për familjen tënde. Ata ti nuk e mundësi me inalë të gjithë, por mundet ta të kalosh kësë provë duke më bështetur tek Allahu dhe duke më përmendën Allahu në fuqi plot. Ndëruar besimtar, pikëllimi është armë, mjet i fort i shejtanit për ta demoralizuar muslimanin, për ta larguar nga rruga e drejtë, por ne kemi mësimet e Kuranit fisnik që na qojnë ka e largimi i pikëllimit përfundimisht. Allahu thonë Kuran, فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَ يَشْرَ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Atë që Allahu dëshiron ta udhëzoj, ja zgjeron zemrën për ta pranuar Islamin. Kemi fenë më të bukur që ka zbritur Allahu, që kur e respektojmë gjejmë prehje në gjitha situatat, e tek ne nuk duhet këtë vend pikëllimi asnjëherë. Sot më së shumti xhamati kanë dëshirë të dëgjojnë ligjërata që flasin për lumturinë, si ta luftojmë pikëllimin e mërzinë, sepse vërtet është e një rrezikshme që njeriu të gjitha në këtë botë të ketë, por prapë të jetë i mërzitur. Pikërisht
Feja islame është vetëm zgjidhje njeriu për të përballur me dallgët e mëdha të kësaj jete. Kur fëmiu të sëmuret e nuk e gjen ilaçin, e friksohesh për jetën e tij, a nuk kthehesh te Allahu me lutje atij? Kur prindin e ke përcjell për ahiret, a nuk të zbutet zemra e nuk të hjeket mërzia kur përmend Allahun me emra e tij të bukur? Kur mbyllen dyert para syve të tu, e mendon se nuk ke rrugdalje tjetër, atëherë a nuk i lutesh Zotit? Kur armiqtë e përbetuar, edhe pasi të rrëzojnë, duan të të shkelin, a nuk e ke mbrojtësin më të mirë Allahun? Pejgamberi alayhis salam shpesh e bënte këtë dua dhe na mësoi edhe neve. Edhe ne do duhet ta thojmë për ditë këtë. Allahumma inni a'udhu bika min al-hami wal-hazan wal-'ajzi wal-kasal wal-jubn wal-bukhl wad'al dayn wa qalabat ar-rijal. O Allahu im, kërkoj mbrojtjen tënde nga trishtimi e pikëllimi, nga humbja fuqisë e nga dembelizmi, nga mendjemësia e nga kopracia, nga borxhi dhe nga zullumi i udhëheqësve. Të nderuar besimtarë, kushdo që mendon se mund t'i dalë këtyre sfidave pa u lutur Allahut e pa kërkuar forcë nga Zoti, ka gabuar shumë. Sepse ne jemi të dobët dhe kemi nevojë ndihmës së Allahut. Nuk është prapa mbeturi me u lut e me u fal, me bo namaz. Nuk është përparim e as emancipim i një shoqënie nëse zgjedhin rrugën e mosbesimit. Valla, kjo tokë ka pasur lloj-lloj jo besimtari, por të gjithë Allahu i ka shkatruar. Ne jemi besimtarë. Fare nuk e kemi problem të falim namaz, të bëjmë të spihë Allahum, sepse aty i gjejmë qetësinë tonë të garantuar për Zotit. Allahu thënë Kur'an: Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Ata që besuan dhe përmendin Allahum, zemrat e tyre qetësoni. Thata dini Zotit me të vërtet se zemrat e juaja qetësohen me përmendje të Allahut, pra largohet pikëllimi. Kjo botë është kalimtare. Sa do të kesh arritur në jetë, prap të gjitha ke për t'i lënë. Nuk ka vlerë as pak kjo dënja në krahasim me botën tjetër. Njeriu kur këto i analizon, ai qetësohet dhe pikëllimi largohet, sepse s'pas ka humbur ku më ditë se çka. S'pas ka humbur ku ditë se çka, s'pas ka vlerë kjo dënja. Por gjithçysh, ai duhet të jetë i lidhur në besimin në Allahun dhe të jetë i përkushtuar në adhurim. Allahu fuqiplot thot në gjuhën e Musait alayhiselam në surën Ghafir: Ya qaumi inma hadhihi al-hayatu ad-dunya mata'un wa inna al-akhirata hiya daru al-qarar. O popullim, pra Musa alayhiselam i tha popullit vet: O popullim, me të vërtet jeta e kësaj bote është vetëm kënaqësi e përkohshme, por jeta e vërtet është jeta e botës tjetër. E kur robi e vren vërtetësinë e kësaj bote dhe sfidat e saj, a i shpejton për t'ju lutur Allahut, i cili ka garantuar pranimin e lutjes dhe faljen e robit të ti. Në një hadith kutsi, Muhammed el-Sam thot kështu: Allahu thot: O robi im, si kur gjunaat e tua të arrin kupën e qielit, e ti të më lutesh, unë do t'i falit të gjitha. Si kur të vish me gjunaat sa gjersia e tokës, do t'vi me ashë mëshirë dhe falje për ty nëse më lutesh. Pikëllimi ka fundin e vetë, mërzia ka fundin e vetë. Atë e kalon besimtari me iman e me mbështetje të Allahu fuqiplot. Për fund, po e përmendin një hadith Muhammed el-Sram, i cili ka thonë: Ma yusibul muslima min nasabin, wala wasabin, wala hamin, wala hazn, wala adha, wala ghamin, hatta shauqatu yushaqwa, illa kafara Allahu biha min khataya. Çdo gjë që e godet muslimanin, qoftë lodhje, smundje, siklet, breng, lëndim apo pikëllim, madje edhe therra kur e shpon, atë vetë se Allahu ka mjaft lyj ndonjë gjuna. Lutin Allahut sepse ai përgjigjet lutjeve tuaja.